Disa ditë pas zbulimit të skandalit të diplomimit të tij në Universitetin Kristal të Tiranës, vjen reagimi i parë i Renzo Bossi, djalit të ish-liderit të Lega Nord Umberto Bossi. Bossi bëri të paditurin duke thënë se nuk kishte informacione për ekzistencën e diplomës. Distancohem nga diploma universitare. Nuk kam qenë kurrë në Shqipëri, nuk flas shqip dhe nuk kam marrë kurrë tituj akademik, dhe as kam qenë në dieni të dokumentit të lëshuar në 2010-ën. U shpreh Bossi në lidhje me diplomën e zbuluar në kasafortën e ish-financierit të Legës Francesco Belsito. Bossi deklaroi gjithashtu se nuk kishte thënë më parë se ishte diplomuar, ndërsa data e lindjes në diplomë është e gabuar. Bossi shpjegoi edhe pse kishte zgjedhur të reagonte tani dhe jo më parë. Nuk kam folur deri tani sepse besoja tek prokuroria dhe duhet i përgjigjesha vetëm asaj, por jam i detyruar të dal publikisht kundër vullnetit tim për të ndalur mediat që t'i japin fund fushatës së masakrimit tim dhe ndaj atyre gazetave që shumë herë në këto vjet kanë zvendësuar gjykatat. Por Bossi shkoi më tej dhe tha se skandali ishte përdorur për të sulmuar Tatin. Kam parë dhe dëgjuar shumë njerëz të më akuzojnë padrejtisht, vetëm për të më përdorur si armë ndaj babait, në përpjekje për ta trembur dhe për ta bindur atë të mos rikandidoj për sekretar të përgjithshëm. Bossi ka kërkuar që ta lënë të qetë, pasi ka treguar vullnetin e mirë për t'u dorëhequr nga çdo funksion politik dhe për ta lënë Leganor të lirë të çojë përpara projektin e saj politik.